Partia Demokratike të jetë e gatshme që sot për të hyrë në zgjedhjet parakoshme. Për fat të mirë, ajo që vjet re në çdo strukturë të Partisë Demokratike është që ka një aktivizëm të dështuar, ka një afrim të qytetarëve, të intelektualëve dhe të personave me influencë në Partinë Demokratike, çka bën që optimizmi i shtuar i strukturave të Partisë Demokratike të përhapet në gjithë qytetin apo në gjithë zonat. Është një moment ku optimizmi i ardhur në strukturat e Partisë Demokratike vjen për shkak të pesimizmit që ka gjithë pjesa e qytetarëve, apo gjithë pjesa e biznesit, apo gjithë pjesa e studentëve, apo gjithë pjesa e pensionistëve për të ardhmen e tyre me këtë qeverisje dhe një goditje të rëndë i ka dhënë edhe mosapja e negociateve.